Mirë mbrëma, shikues të dashur. Mirë se po takohemi në emisionin ton. Pak pa thën natën e mirë. Qysh jam të vizatu. Tëm tërërëm, tëm, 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 pëm, përërëm, pëm, pëm, pëm. A përshini sa ëmbël po e filloj emisionin. Për zotin, t'i shakon venin e ju, për shambull shpetu këqyrë televizor, dhe qka fmiva, qka, po fillon emisionin, kështë thonë, shuj, shuj, asë një zonë, mëse nishtë, se po fillon, pak, pa thënë natën e mirë, a, akoma mirë, akoma, që edhe jom kombinu, jom munu, pa i nashta den gjysja kom qëllu, kur gjë den gjysja kom qëllu, a den që thonë, ti, sigur për shambull, kur te bën një gabim, me kërku falje, gjysat falet. Edhe unë e jo mënu, më kombinu, më vesh, kështu që gjysa më arsvetohet. Mirë mbrëma, mirë se pëtakojmi sërish në emisionin ton pak pa thënë natën e mirë. Ky emision festiv, ky emision glamuroz, ky emision waa, ky emision waa, i lumi unë e për veti, veç unë e di mi dhonë që si kompliment e emisionit tim. Kërkur rapide, në kotë mundit e kartë puna që shto, se lavdove vetën, se lavdojnë kërkush, së pëtë lavdojnë mërë kërkush në ditë sotit, o artë puna, asë baba, asë në una, tu nga tjeta, tu nga tjeta, qështë, djallë, djallë, kësi me pare. Edhe në së në kombu dola ta që kanë thonë, e kanë menutika, e kanë qitë, që sët nesër mas nesër, e vladi nipi, sër nipi, të përme, dhe mu për cjellë, që me ditë, na, ta shna pedim, e mësumë. Eh, kështo, sonte, në emisionin ton i kam dy burra. Tash, kur për thëmë burra në kuptimin, se ka njerë dikush për e mirë kuptan, dikush për e keq kuptan, dikush për e zmadhan, dikush për e zvoglan, dy burra, kur nuk e di api presin, nashtë a vinë prej fitnessit, se jënë burra, nashtë, e mi thonë, jënë dy djemë, nashtë api presin, dy tinejgjera, kështë, jëmë konfuz me vetë, në dishush, kur së më pibim fije, tash a o problemit të une, a është problemit të në fjallora, ta qësh i kanë shkru, qësh i kanë tjerë, qështë e kanë të hollu, qështë e kanë qitë lapsin, se di, po nejse, unë e pithëm qështu qështuot, unë e s'po iki prej termeve, këta dy djem, njëri është arkitekt me profesion, tjetëri është biolog, shiti, po mbit gjithë, jënë shokë, shokë të pandashëm, me dekada, vit pas vite, apetin, po edhe i ka po bashkë një mision, këj mision për pastrimin e mbeturinave të Kosovës. Pra, me neve sonte në studio janë Besnik, Shabiu dhe Vetën Haxhiu. Mirë mbrëma shokët e mi, kanë me kalzu këta diçka që tash. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, kur dhe nëjë. Prit, cilit thanë, se së më tregut, qka thanë parës, jo unë e jo në Besnik, unë e jo në Vetoni, që shumë për cakë? Unë jo në Vetoni, vesh të adim njerës e cili ku më ullë, tani këshëm kalzu për cili ku më ullë. Tilë më sa më vidjo kamerën. Që, fillimisht, që tregoj, kur erdhëm se unë u prezentova, thash, Besforti, jone batonë, jone fëtë, unë thash, ka dole, qka o ka botë, ja tha e shetë, e shetë tha në emision, thash, se jo tha kështë tonë fjallë, jo tha unë e heki, jo tha kë manxetë, thash, qysh, po përcaktohë më vla, qka a kje qështo? Qështo të cili kemi më ullë i pari, ti du të më nga të regu, se kjo është qështje më rëndësi. Mësë jetë nervës, Vejsen? Jo, së jam nervës, po du të më nga të regu se aji që ullë i pari. Qesh pak, qesh? Filimin e kokështë, veç filimin e kokështë. Mësë jetë ajësën përgut? Ja, ja, ja. E, qësë jetë qëta, qëta, thashë mësë jetë ajësën përgut. Qa e keni put? Me halë, me derde, familja e vete. Amun e ka përcuj këtë dimëra. Dimëri ka lej goti, po na po besej që kena me galu bashkë me dimëri. Një 50 euro, mësë kemi më gjithë? Mësë me zhënë vestri letikë. Vestri letikë? A në nështaj ka dhe kërë, 20 e bërë në ta? Po, 20 i bëjtë. E, falimin e rësë, urdë në rënë, urdë në rënë. Që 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 abune, a e mirë. Si kaluva e mirë. Urdë rënë, urdë rënë, urdë në rënë. Falimin e rësë, falimin e rësë. Përshjeri ti. Qka kja i kesh kuptim parës në bife? Kërë ullëm që thëtë, jo, mësë nga prezentoj, jo nga prezentomi vetë, jo se kjo thëtë për veti kështu, unë e thëmë për këta kështu, kjo kështu. E të shushë problemi, kër Besniku kër janë njësë me kalëzu për vetën, ka qef me lividu vetën, kështu me fillin. Pse Besniku shto? Kështu që qështja jetë angarkesat, po du të me idhon vetës në besim. Qështja jetë angarkesa? Unë kësha thonë ma mirë qëto Besnikun unë me prezentu Besnikun se unë një Besnikun ma mirë se që kjo e një vetëm. Kështu që unë një Besnikun që një... A ke ledzu? Kom ledzu shumë për ty, ma shumë që kom ledzu, i ka dë vjetna që i kemi kalu bashkë, kështu që e di fort mirë Besnikun. A jemi tunajt mirë?
Po pëlqen, po pëlqen kuptimin që është për e, nëse merë në qysh edhe se gjinja me zesë po presin me të ka për fjallë. Vecë dhe qysh... Kështu mirë për e, mu po pëlqen. Mirë, shpesoj që është rejtë. Falim dhe. Una, jo mirë, une. Ma mirë, ha? Ma mirë. Ma mirë, ha? Se herë e kalume, ha? Pa, ma mirë. Po, faç, Dani. Okej. Po më prezentona? A pja një se une, këtu. Vetar, ju ishë... Unë jam arkitekt, jam. Po, unë s'po fulli për vetë. Ju ishë të Ja, unë s'po kalëzoj për vetë. Unë po kalëzoj për besniku, së kështë për besniku. Po, dhe tash... Unë ishë atë besniku, kërë alesht tash. Okej, besniku është... Vesh pak të shëftë? Është shok? Një djarë, gazonjar. Gazonjar... Filloj nga zanatnika. Ah, okej. Besniku është një djarë të jetë lezonjar, i cili ka lindur me qa këtë linja, në gushtë i këtë diçka, ati si jo në Davon. Në Davon një horë, që? Ska ledzu, s'ka një përmë. Besniku është një djallë, si duhet, djallë i mirë, i urtë. Ky është vetoni, për ndryshe, ky një djallë simpatik dhe fantastik, i ka gjithat mirat. Falem, po, se kom një kur të më livdu, që ta shperi? Me profesion që janë një djallë i mirë, dërsa, ku në lirë kështu mirat me arkitekturë. Kone di, kur ka ku? Qështu ka pak po merët, për qëtë do farzdi, do fasodo, do senë, do projekte. Hobi e ka ato, a? Hobi, kone lirë. Hobi, i të një kushtoj marketing. Kur sështë në zonë, kur sështë në zonë, se kone, dhe më thonë, pjesën tjetër, kone sështë në zonë. I ka i të ke? I vitis. Oh! Edhe kjo edhe unë. Oh! Po më vjen keq të kalzo, që imi të vitisin të të... Se po të vjen keq? A pi bojnë të lashe policia kër përvjene... A ja u kanë mojtë menë këtyra, ta? Po, po na i mojtë menë. Bile herën në fundit jërë keqë ati policit. Po, i... Apo të shojtë atë se mosë të të nalë gjithë. Të të nalë gjithë edhe i njëti policë për qëllën. Dëndrim e dy policë kështu që nga ka njëtë, ashtë. E di qysh? Me qka po u thujmë, re. Me qka po u thëtani? A, ta shë kina posenët. Ta shë po u thujmë e kërë. Apo më tërgoni shok, ngusht, pandashëm. Që sa vide, së dhe njazve. Ka një herë me vjetë kështu me motë, si me i pos ka një qenë dukët. Së nashë kemi, pëthash, nashëtarët kemi pos për jetime, heka. Kjo është një farë batute e jona. Edhe pa një. Sa vjetë i kitha 35? Me heka. Si po me heka i kom 200. 200. Ta mërmenja ti. Për një me i ka 200. E ka qpu... Molin. Guri. Unë e tisha mi fytë kështu. Një biolog edhe një arkitekt. Qka i bënë bashk? Kur gjarë alisht. E? Përvesh qëshnis. Kemi qenë shokë pandashëm tash, a pe bojnë pak ma seriasi, kur të bëhatë seriasi, në kom një që të të më qitë kom, një kom, një kom, një kom, një kom, qështu, se i shokë ta, kur doli në për debote, e unë si këshyri eqë, që ata si di kështu që ka të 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 Seriozisht, po vaje gore, tash na shqiptarët e kepoj, kem një farë, si ta qetë kamën një kamë, janë njësmi më të marë seriozisht. Si ti është që është të diqysht këshyri në krejtë si gjuna. Kër e qetë kamën një kamë, diqysht përgadit mi qka po thotë. Po, nga një a, nga një këtë se kamë përgjë të qka, tash është vërënsi. Kështu që ne një jemi për një periud gjatë kohore, të më thonë nga vitet e larkë ta 2000... Vite gjata, nuk jemi ndo pjesën më të madhe të kohës, se kemi kalu bashkë si shuk. Mandej, në fakultet jemi ndo pak në drejtime të ndryshme, por se kemi arru zanatin e vjetër. Zanatin e vjetër, shoqnin është jala. Se shoqnin edhe kafe që i pim bashkë shumë shpesh. Po, të më tonë... Pak taj, pak taj, pak ma. Prej puna e fshatit, prej aty jetë një ferni, prej zanafila e shëshëris. Zanafila. Prej zanafilës atje. Se i taj të të fakultetet, pëse së të dhe qatë në bashkë? Për shumë mu përcaktu, mu përcaktu me thonë, asu në arkitekt, asu në biolog, hajtë dhe përgjena një bashkë. Një mes. Ja, bashkë për që kjo është mesi. Mënë menej që arkitektura edhe biologia ta mëne ka një farë mesi kështu, edhe na e kemi gjetë një farë mesi që me rujtë edhe shëshnin, edhe me rujtë profesionet, për që ata na e me besnikun qështu se nuk përna lidhve shkafe, po punojmë ka pakës bashkë. Me posë e qka me folë, se me i posë dytë profesionet e njëjtat, njëjtën punë, njëjtën te me folë për ditë. Kështu që këpëm të regën diçka tjetër, unë diçka tjetër, po bëhet ma interesant. Ajtë po bisedojmë pak, se ju në të njëjtën formë, jeni edhe pjesë e Let's Do It Kosova. A ka shumë beturina Kosova? O... Ma zama keqa? Qatë shumë, kemi bërlëg,
sa që kanë njerë ta merë menja që kemi veç bërlëg. Dhe onë na i kemi pasoni. Unë mendoj që e kemi si pasoni e ruim. E reciklojmë. Po, jo, me reciklus. Qëtë problem për kemi, po e ruim me një farë... E ruim me fanatizm, a? Se s'më kujtoj ke kjo fjali e famshme. Me fanatizm të madhe e ruim bërlogën. Mendoj e kemi si një loj formatit jetesës të eshe e kemi bo. Edhe dyqysh me bo me dol rrugve. Për shumë, një ditë i rashi këshim pas pas tru. Dy her u këthejva. Se më nduva që s'jam të shku që anejnë qatë rrugë. Së shumë ka njëta. Se e këshim pas pas tru, apo kupten? Edhe tu? Edhe të është ua bita, është ku jëm. Pe thiri këton telefon, të është vetën. Rruga be që po i bithash, a është qaj e rrug, ta po po që atë, ta po e këshim pas tru. A fa, fëtër ka po, qoma? Qoma fa dhe mu, ta shë. Fa se dhe mu më ka ndodh dje. I një të rast rrugën e vetë. Unë menoj që me ditë sa ka bërlëg në Kosovë, në Prishtinë, edhe mund është me vërtetu veç kur e shetë që realisht kur shkon me një vend tjetër dikun, me një vend evropian, sot i kena shumë alejt me shku edhe me ullëtu, edhe me po se qysh janë vendet tjera e me ditë tësë që ka bërlëg, se na i namësu me bërlëg, na nuk e dim, a kena bërlëg, a s'kem bërlëg. Bilen a bjen dërshem me po me ditë, që edhe njeri i ka hupu, i ka hupu, si me thonë mu hupu, problem, se shumë problem mua adoptu pa bërlëg. Shumë problem. Edhe keni po aty nda për hyrit banesave, më bashkë më pëlqen. Qka? Shumë del prej dyrës banesës, e shaj aty para hyrjes, kojshia ata kalon thesin me bërlëg. Do më thonë, është një loj komunikimi. Po, dhe pa, kojshia i mirë. Kojshia i mirë, ajtë të gëtë që... Ti atina po bo, kur mërin të kati par, ati veqë ka bo... është forme komunikimit, më tregu që jam gjallë burë. A për shetë që bëj bërlëg, jetëj, hapi. Këtur në, këtu ka gjallëni. Fikë së është. Dem, papa dem, këtu kishë pas bërlëg. E, për shembul, me ndodhë një të qilderën s'ka bërlëg. Ashtë qëtësosh, mështë nuk ka ndodhë. Jo, që sa mund është me ndu, me rejtë që veç mund është me këqyrë, ku është këshia, pëse s'ka ardhës. Po da, ashtë ka një të rëkit ndetë, tak, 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 ka pas rëkse. I thuk është i veç ma heke një gajde se... Veç do shta me ditë që shta me ditë që shqetsohet njeri kur s'ka bërlëg. Betan, arkitektura, kur jena, a ka shumë mbindërtime të këqia në Kosovë? Kosova, Prishtina, sidomos që është ndërtu, u menej që është ndërtu jashtëzakonisht shumë mirë. Shumë mirë. Ekstrem, ekstrem mirë. Qash mirë, qash mbindërtime të mira. Qash mbindërtime të mira ka, sa që është perfekt. Më pëlqeve me qëto. E qysh po tu, a po tu veqëm Prishtina, a? Krejt Kosovën, po flasë në shta krejt Kosovën, mbindërtime, kjo fjallë, kjo fjallë. Ko qpu? A dhe qka është mbindërtim? Ti si të thush fjallën mbindërtim, dhjetë që atje ndërtu diçka mbindërtis. Kështë që veç du të mi qudur me thonë, që të gaj me ronë shadet e këtë e shau vokët. Mbindërtim Kosovë i raport që bëtë dëgjajnë. Onë të ka njerë për kur bëtë dëgjajnë në televizor, ndërtime pa leje. Qysh bëtë ndërtime pa leje, ku pishojnë në burë. Na që të pëjetojmë dhe s'pishojmë. Gjithë kjo organizemi mirë. E qysh ndërtim pa leje, e ka ndërtua, e bro, e o kryke, ha, e ke ndërtua. Iroj me në leja. E që është parë, nuk e kam pa në fillim atë bagjerin të orë, ku përshkën që këtë bagjerin, do me zorë, do me cimenta, do punëtorë. Ndërtimet shpejta, mërë në natës. Ndërtimet kështë që bohen ndërtime... A mund, a kështë mujtë mi qujtë japoneski sistem? E preke. A e gjeta? Është cilë pak si japonesë, cilë i shpejt, japonesë. E kemi marë të vizanatin e japonesëve. Japonesët e kanë edhe atë cilin edhe të shpejt, edhe kanë minimalisë. Dhe me thonë, ndërtojnë edhe arkitekturë që minimaliste, e shfrydzojnë në gjitha mënyrat. Edhe këtu në Kosovë, tja ke po, është një lokal, a i shfrydzojt, një mu i shfrydzojt një... Butik. Një butik, mas një mu i qelet një bastore, mas një mu i berber, një kafe, provozgjës, shka... Dejrit, bimë, multidimensional, jemi obor, jemi popull definitivisht i rol. I rol? I rol kuptimin e? I rol kuptimin e karakteristika, apeshet. I rol edhe i mirë. Në fakt, vesh një ras ka ndonë një Japoni, edhe i dyti të na. A, me në marë lakmi Japones, neve, anaja aty në aqysh? Ja, ata neve. Unë më në që... A ti qysh, ata kanë verë sa dush. Kur dush, mu që ku dush, që aty me ndërtu, ata nuk... Aty në vinoj nuk ju këqyre, tje kanë ndërtu pa leje o me leje. Se sa dush, ja që aty ka verë, ndërta një satë mundi. Këtë të na, një grim verë, që të të na... E di shatë me ndoj kështë, përgjë, unë me ndoj që është problemi që... Kështë, kur këmë të zëtri arkitekt, tash këmë janisi këmë të zëtri arkitekt, së më ka thonë kur zëtri arkitekt. Uat, unë e thamë. Tash është problem edhe me ndërtu pa leje. Pse? Pse o fjolla, pse nuk ka vend mo. Si ku ndërtëm mo, a kuptën? E mirë kjo. Nuk i ku ndërtëm pa leje. Kështu që tash dhe me ndërtu veç me leje. Tash veç me leje? Veç me leje edhe strikt. Që thot kjo kretori unë, sheshin, derin fund atje, me pasin shesht mirë,
me ndërtu njerëz me dal më shëtit, me dal më afër më mor lejet edhe më kthy. Me ndërtu si të s'ka vend. Po e ka makinat, makinat që kanë nevojë. Po këto është Tu ești problematica që njerëzit s'pe kuptojnë vizionin. Ha, hajt lutëm. Do na kemi anis ka pak, do të thonë ideja është më ndërtu makina fluturuese. Se na jemi të shkuveç në çë drejtim. A shpini çaponiune? Makina fluturuese këtu te na. Sa është më interesant Kosovë? I dizajnet po. Sa është interesant Kosovë me pas skerrat shtrejta? Do thonë një veturë që prodhohet në Gjermani, e para vjen Kosovë provohet. Zdia e ki që këtë informat, ja e ki. Cum nici diska, tu calzona mai sa. Tu provoat. Ca ni pete, sigurii. Era emisiuni para frac, sigurii. Ca besimi te mall, ce este edhe per shkakt rrugve komunikacionit ose ana. Plus njerzit jan qet, e provoin ka dal dale, nuk e gutin, apo kupton? Edhe provoat njerën Kosov, edhe tash ideja është që mas jan provu krejt kët vend, po. Tut me zgjeru tash hapësira ku njerzit mund me dal me ec me vrapu. Aha, se fshi qysh jetu ec ka njerë të vjen me në burr mja fut vrap. Se du të me ndru pak rutina. Duhet me ndru. Du të me ndru për dit e cecin që atë rrugë. Tash, zgjenuan sheshet, ngushtuan rrugë për kere, për, do më thonë, për... Se kere në ashtë kur nga dhe zgjenë dikosh s'pëdina me full. Vetura, oh, makinë së shte sakë se makinë i thuet... Vetur. Vetur, me sakë, ta e bravo, vetur. Edhe tash, besoj që vizioni është për 100 vjetë e ashme. Do thonë, sët ndërpritet që me fillu gradualisht me mendu për Me fluturu. Po qëre mire pas ke menu... Pak, po më duket që ti e pas ke menu këto. O ti e me najparë ambientalist, me ndesh e ka menu dhe kështo. Si projekt ka nisë. Po, këto që e pas ke menu mirë. Pa, a ke menu me bo dhe na i malë? Dikon për shumë marë si sheshit në veç po bot, edhe një malë me bo dikon në qytet. Smadoan kur gjo malë. Nuk ju kësha thonë, veç një rend me lisa me bo banë për rrath sheshit kështu, dy renda me lisa. A më dhe po nëzojnë vend. Po nëzojnë vend, edhe paveje e në to. Po nëzojnë vend, po nëzojnë vend. Edhe mi ndërtu paveje e në vend. A keni po jashtë për shumë, shkojnë Zvicër, krejt i kanë prej lisat. Shkojnë Gjermani, krejt i kanë prej lisat. Ku i kanë që? O pe heke, na bëndë, se s'pju pengën. Te na, veç të na jemi tek mirujt. Te na, pa. Mirujt, shkën e ke po. Ndërtuot një, që apë di, një ndërtes, pikën shqiptarët me rujt lisin. Që ka po të vynë lisi? Që ka po të vynë, po t'ja sharkë, po t'ja komë, me roj bile mirë që tutë, mu tutë, mos po del në jarë ma... Ha, bravo, me roj se tutët që po del prapë. Kvo të ketë me roj heke. Po kur kem aty të ato makinat, veturat, fluturuse? Mos më prejnë këtim që është pak e ndishme. është projekt i dëhur, për shtë po dënë me edhe besnikun. A, po ki vrik mos pjau vjetë në kërë si vjetën. Mos për në imer në i komun tjetër tutë në menjeri aktivisht. Cili është projekt në fundi që ja u kanë vjetë, që sikur qëto, për shambull me makina fluturuse që kini? Ja, e kanë vjetë këtë projektin me prej lisa. A, po, me prej lisa. Kemi pos fushatën t'i prejmë 1 milion lisa. Sa kanë mujtë mi prej 800.000, 800.000? Qeveria, veç për vitin e pari, ka prej, do më thonë, dollën me dona zyrtare që i kemi prej 1 milion. 1 milion? Do më thonë, ata veç për 1 vjet. Na e kemi pos fushatën për 10 vjet, halo e kemi, po sun po prejmë, se kjo po është në zonë ma shumë, edhe me pun tjera, edhe ata tjertë po janë pak në zonë, e nuk po mojna me prej bol, po qeveria për 1 vjet, dollë me një forë komunikatit, i prejtëm 1 milion lisa. Flani dot, jo? Po, pa jo hekëm që t'gojle. Ato 10 vjetë që i keni menu jo, për 1 vjetë ta jo krymë, tash puna një pun tjera. Tash zdinjeri atë shka prejnë, o burë. Zdinjeri atë shka prejnë. Vesh me rizme për banesa. Bari po është sezonal. Banesat mi prej besaj që ju del pakës ma shumë pun, kështë që për këta njërës se zikrojnë këtë fun. Juve ju del, ju keni me bo. Jo, na vesh projektojmë, na nuk prejmë, na projektojmë. Ky projekt tani përzihet ka pa. Na projektoj. Po mund bien tani me projekt. Projektoj si arkitekt apo flas kështu na projekt. Pse nuk pe arkitekton në ai park diçka që mi gjen. Unë bosh në park një ditë. Hë? Edhe në hapësirë sa këtu me thash me shëndru thash në hapësirë betonizuar. Se shumë po plot porçe. Edhe ja dërgova këtij thash e çto do të më ndihmu thash ti se Ashtë po dojna me transformu një zonë. Të ashtë me bo një zonë pak e zma ndryshe, kështë? Pak ma rekreativ me bo. Normal. Pa beton a jetë uët. Edhe ja dërgova, ta kishë bo krejt bari, lisa, ta shapi prejnë që ta, se pishe kush. Edhe u tuta që pishojnë këta, për na i merë projekti në i komunë, nësi dikush, e mje e lëburë. Që është rëzik. Vetar, ta është gëzuar. Hajde gëzuar, të pinqa, pa një zika. Vishmire këna pregatit, kështu si drama, shkojnë një 10-15 minuta një shpoqe. Zuar, s'ka shfuqtaj, gëzuar. A do që t'je mu qubre, se pali. Që, mërima pa të dosë të në tamë, që... Hajde, përre që është të pakë zjasë, ma. Se, përre më zinë dosë, ma. Gëzuar. Që të dhënaj sen tjetër, ma. Po, krejti keni në ta. Hajde,
Ja, tash po tash kam. Si tash e shë qujanis ndron çeria. Hop. Tash po ndroj gatë muhabeti, garant me xhori ti. A ushtui? A tash? A ushtui? Si uj duket. Ua. Vetëm ai mirë. Ati lajmërojmë Swiss. Besniku këtu po nuk është mirë. Ja se mirë, si pa se si pa se. Ja nëse më prezanton një tjetër. Mirë, është na jemi prezantuar, e kemi prezantuar një tjetrën. Vetëm a besnik, a u përcaktuar cilë cilë tash mos më besniku këtu prezantoi mua, unë prezantova këtë. Hajt po kthehemi në origjinë. Un jam besniku këtu vetoni, ti kthehemi realitetit. Realiteti është këtu. Boll mos. Un jam vetëm vetoni arkitekt besniku ambientalist profesor. Ç'kjo është e mirat mirës, shumës. Vetëm, pastaj e pyesim profesorin, po unë po ju pyes juve më pari kështu. Çka i mungon shoqënisë tonë si edukat, si kulturë, mas pari kur flasim për ambientin, për bërdlogën, për... Bravo, you know? një pytje e ke bo që pak bëhon. Pytje shumë me vend, shtu në dhe, pytje me vend. Kepi i kapër. Ha? Gjithë shka. Po, jo i shumë. Profesor? Unë mendoj që i mungon shumë shka, ju gjithë shka, po shumë shka. Spori i mungon edukata, tash me pojtë pak, kështu, vesh një... 20 sekunda me full serioz, me full që i mungon edukata flasë këtë rasë rujtjes ambientit, edukata e ndërtimit, edukata me shku me marrë një leje, me shku në komunë me informu për planin rregullues, planet urbane, se që zhvillohen, me marrë një uri për projekte, me bo një projekt për një projektit ma thjesht, për një projekt për një shpi, mas nej, për një kompleks, një lagje, e kështë më rrëtë. Kërështë ta po thamë që na mungoj një shumë sene, mirë po... E rëmbullaksoj, do të bëhet mirë. Arkitekti, përgjithsi, dhe që... Hajde, prof, jepja, jepja, prof. Po i këtemi seriozitetit, se e meritojnë, pak një dozë. Mendoj që na mungon djenja përgjithsisë. Përgjithsi si shoqëni nuk jemi të përgjithshëm. Nuk jemi të përgjithshëm as në punë, nuk jemi të përgjithshëm as në shkollë, nuk jemi të përgjithshëm as në rrugë, nuk jemi të përgjithshëm shpesh as në kafe. Kurkonic! Fatkeqësisht, jemi si shoqëni, muj me thonë, e kemi ndjenjën e pa përgjithsisë koqa zhvillume. Në kodër të, tash si profesion, pak është ky defekti profesional shpeshherë se shumica shembeve lidhen më tepër me fushën e ndoshta tashësimit, mësimdhënies e kështu me radhë. Por ajo çka investon, e morëm më herët shembull jo rastësisht Japoninë, edhe në aspektin e arkitekturës, po sidomos në një prej vendeve që merret më shumë di shembull për arsimin dhe edukimin që e ka. Do të thonë japonezët janë prej popujve më të përgjithshëm botë, më strekt, më preciz. Para disa ditë bile e bona në shkrim Facebook tash mesatarja vjetore e vonimit të trenit në Japoni 7 sekunda. A reagojnë japonez? Më shkruajti njëri, po s'po më shkruajti njëri garant që ketë prit autobusi. Thotë, jam të prit që gjysore më fal. A na 7 sekunda i bojmë tu me nu. Qysh me shku dikun? Ata e kanë mesatarën vjetore 7 sekunda të vonimit të trenave. Në aspektin e arsimit, një prej lëndëve bos që e kanë, prej klasës parë që instalojnë të fëmijët është rruga për te morali. Edhe kur futet këto rruga për te morali në Japoni, lidhet morali, do të thonë, kujdesi ndaj pikëspori ndaj vetës, me undi si qytetar. E dyta është kujdesi ndaj shoqënisë, me pas respekt për njëri tjetrin, edhe e treta natyrisht është kujdesi për mjedisin. A e kemi qartë, do të thonë, ideja është me instalu, qështë e fëmija? Ajo po e ka... Japonet. Për Japoni, ja këtu fërë. Për Japoni, gjithmonë për Japoni. Edhe na e kemi këtu një kornisë kurikulare, do të thonë që keni dëgju shpesh kurikula e kështu me radhë, ku një prej kompetencave bazë të të nxënit është kompetenca qytetare. E kompetenca qytetare si rezultat me mëri, që me mëri si qaj nxënë qatë rezultat, du të me qenë qytetari përgjeshëm. E kemi të qarë, dhe më thonë, ideja është me ndërtu qytetarit përgjeshme. Qytetari që është i përgjeshëm, besfort, a i nesër, ka me qenë i edukum në qasje, në cilje me të tjerë, ka me qenë i kujdeshëm edhe ndaj në kuptimin edhe ndaj matë moshurëve, ka me qenë ma i kujdeshëm edhe ndaj mjedisit të cilin gjithë dit e frekuentën vendin ku jetën edhe zhvillohet, ka me qenë shumë ma i kujdeshëm ndaj shkollës edhe ka me ruj gjithë shka. Japones gjithë dit, më sa arrojnë këto se me atëm një Japoni u burë. Japones... Falë edhe pak për Japonisë. Se po fulivi që edhe pak për Japonesë. Më sa arrojnë një diqka me rësi. Gjithë dit, ka arkitektura të anore. Gjithë dit, 15 minuta, jo një dit një aftë. Gjithë dit, 15 minuta, ja kushtojnë pastrimit të ambienteve shkollës. Gjithë dit.
Obligative. Obligative, sistemi japonez. Detyrë shkollore. Detyrë shkollore, 15 minuta ke përfundu procesin mësimor, ki me pastru, edhe shpeshere gjend... Njëtër, si këtor ki matematik, këtor ki biologi, këtor ki pastrimi në shkollës, këtor ki... Bravo. Në fund procesit, po, kanë me lona psirat pastrta. Fanderit, vetëm vlaj dashtun. Unë në ne. Besin e ki shok. Pse nuk po i trekon që na nuk mujna më umar me... Kë i merë, e dy, qështë e sejca, unë me, besin ku i merë ato shembojt ma ekstrem që janë, edhe koqef, bile nëse nuk bota ai ekstremi aty në, bile një 20% me bota aty në, kështu që besoj që... Po jo, pse nuk të tregojnë, vetëm që na nuk mujna mu, nuk mujna mu marë me mbiqësy, me ndërtim të moralit e të shoqnise, bla bla këto tjera, se jena të umar me mbi ndërtime. A, bro, nuk për jemi në zonë, për na jemi pa në zonë. Është e vërtet që jemi në zonë, që na nuk jemi kohë dhe shumë me hullum tu tashtë, pes një këtë kësi profesori ka ra pak ma shumë me hullum tu për japonez, me këshyrë se që shenë kurikulat e atje, mirë për na jemi në zonë, të ndrejt, me këshyrë me projekte këtu, që shmi ratu njerës në përbanesa, se tash me një parcel, ato janë pronort ndryshëm, ka kërkesat shumë të atbanesa, na do të me tentu me nëzirë, sa ma shumë metra 4 orë dhe me ndërtu sa ma palit, sa ma shumë bindërtime që me dalë miratu njërës. Mbi gjitha është, e jemi është besin ku nejse më koni knoqën me jetën e vetë, me pas një banes, me pas një shpi, një ambient ku jetën si duhet. Kush brengë gozët për edukat. Edhe... Vetan, a më tregon kështu, apo ka për shembull edhe që koj shi, që kuj ka 3 ari, kuj ka 6 ari, kuj ka 2 ari, kuj ka peta, din këta që po bëhë bash, këta janë fillesat e problemeve ku janë nisin me u bëhë, me ndoj edhe që atëherë. Se ka probleme këtua? Jo që se dy se... Filimi, kjo është vesh filimi. Kjo është filimi, problemet tani dolin ma vunë. Shqyr që e edhe sa unë të imësova të gjohë. Oho, që isha kime imësovet, a që të gjithë mi tregon të shpia... Na fullim për tjera sene, fullim për tjera sene, kur t'jemi zakonisht në kafe, fullim për tjera sene. Ani që tu pëtu me dore apet, veç ku më këtuja apet të që kjo pika em. Për shambull që thash, niko ishi i ka 5 ari, tjetëri 3, njoni 6, kjo 2, kur po vinë, oho, pa ati ku ishi i pëndërtojmë, në nara pëndërtojmë. Apo lidh kryti kosha din, a i dine, a i kini këto informacione. Jo, une si jap, pse këmi marrë 7 banes, a une veç 2, po ti ki 2 ore, këmi kohet, ore, ane i kne, jo, ane i kne, op, e marrë puna, qatina, mës më mujt, këta tjertë me ndërtu. Ose ka fund të shqia, kërës, jo, taman, se kërës, vashe, e të përkallu të full, o të full, taman për motin e. Vese për motin e. Kemi 15 ore i kemi me një parcel, edhe tashti njoni i ka 2 ore, edhe ajten tënë me i morë maksimumin që nuk e merë kërkush asë që i ka përsupozaj 13 ore i tjirë. Edhe tashtë kjo tëtë, unë du me morë atë maksimumin që nuk i takën, edhe thëtë ati qka, unë e si heq. Unë e s'po du me i, edhe s'po du me ndërtu kështu heq, edhe ju vazhdojni. E aj, me atë shpijen e ti që e ka, në atë 2 ore e gjysë, përsupozaj që i kam vetë, a i rënë që atë mas djeli si bjen kërë i tina, a i nuk e shemë o djelin, a i është pi imbet, po thamë si një monument kështu mozej, asë nuk ka mundësi më zhvillu projekt tjetër, asë nuk ka mundësi më obona i diçka tjetër, pos nështë a i unë i kësha sugjeru në këtë rast këtune ambientalistave ose besnikot, me bo një kontrat me ta, edhe me komun, edhe me shëndërru në park, pëse ju? Miratu. Mjardu shpina? Mjardu. A o ndërtu, pra që aty e nëj ndërtim edhe i ka met ati shpia? Shpia në objekt nërë ju, për i ka met ato nërshës. Në distinë zhvena. I ka met godi se qashtu, nuk i kemi një rast. Ka qenë një rast edhe në lojtë në magjerve. Ka shumë raste, ka që njerëst, që njerëst, unë ju kësha sugjeru njerëst që lë të banojnë në për kësi lojtë, po tash konkretisht në për shpia, me marrë dhe me pytë pak për djelin, për natyrën, se a kam po lisa, a kam po djel, a shojnë dritë, që shjetojnë. Po, vetër mëse ka menu mëraj që a i ka dalë i rritët, a i është pi, Po, a i nuk është les më rritë, së kërë shpia. Po, mëse ka menu mëraj qysh në rysh, a i ka qitë lapsin të qysh. Kur mësë të i kur është ta e fjolla e pëmëshme, veç që këtë lapsin nuk ju delë, besa. Ma është pak prallë. Besa së t'niva. A kish mujtë përshambull mu bo nëj bim, nëj shpia përshambull mu trajtu si bim, me mjell niftu, bëk, niftu, ftu një i ka rajt, rrët, kështë që me tëk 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 me dojt. Ajo kish mujtë më shëndru edhe nëj qender historike, përshambull e
mbietesës ose qendrë rezistencës. Shumë tash kur ja lën emën, von i ka rezistu zhvillimit urbanistik. Von, edhe kjo mund të më marr për shkak se si muzej mund të më marr më shumë zonë. Le ta mendojnë ambientalistat, un thash le ta mendojnë arkitektat ose urbanistat përgjithësi. Mos pjaçat shokut tan. Jo, se kam me këto. Le ta mendojnë urbanistat. Hapsirat e tila mi shëndruun qendra historike, burr. Aty nesër mundet me hi dikosh edhe seriozisht kur flet me atë zotin e shtëpis, ai ka çka tregon. Po. Se çka ka më treguar gatin e 17. Ai e sheh Prishtinën prej një pozicioni të lartë, e çel kanë drejtorën pi kafe ta mermenja që ka ful me ato të banesës naton, ai e ka jetën i ka qit punë të rrezikshët aty. Na për çet punë të me luftu, që njerëzit me pas sa më shumë banim, njerëzit me pas sa më shumë banesa edhe bele vetë s'po ka mundësi, sekret i kisha qenë lart. Më shonë, i kisha ndërtu banesat, prej katit parë, dhejtë dhjetë në kërkush më smejetu. Dhjetë për pjetë. O që amur e ku i kisha ndërtime, qëre aspi shatë, qëre detimet ku i kisha ndërtime, qëre krejtë që nështë tiki ato, kronat gatë shumë, qëre kroni, kroni, se në e pretë. Se kjo fjallin si ka bo senët, në më thonë ka ecë njëre, edhe që tojnë ka ecë, kam rri, e ka fjallin për banim. Kam rri, ka ecë nalt. Kam rri, ka shku për pjetë. Që çfarë ndërtime imi të bërë? Në cilat vendet botës, unë seriozisht jam i fascinuar, nuk e di edhe pse vizitojmë vende të tjera të botës në atë pos. Kështu është një mirë tjetër këtu pse ne kemi ndoi se vitis, keni ardhur në Prishtinë. Po na menxhemi ambientuar atje gjithë Bresnik. Ne më çu shpëto, çu shpëto. Herën e parë kur erdha, po tash më thon drejtën. Atje beton, beton këtu kur e pa. Jo, atje gjelbrem edhe dyqysh. Thash, a kena me shumë më ambientu se na jemi mësuar atje ajri pa pastër, e pi gjelbrimit nuk është shikon ai far. Jo, da. Na shta më me blektoria me shfrytzu. Ose na i farë kultivim këtë bëjqët, amo nanën tjetër të s'ki që ka përfitojnë prej natyre, ose prej orit postër. Qka i të bo, ojri i postër, a e bonet në zbulim, ditën e mirë. I ki parët e ble shnetën. Fjalla ma e famshme që e kanë thonë shqiptarët është krejt kena me dekë. Ara me në me dalë një unë i me thonë veç me ju. Edhe japonese kanë thonë këtë fjallë. Dhe që pas kem diqka të përbashkët me japonezë. Ma vodhë ata. Vetan, kështo me të pytë, se me besin pak pikini do farë si thejrëca, si... Jo, se kë, jo se ona, si shok që jeni, edhe jeni shok... Dem, baba, dem, gjersa mali... O, se janë isa me të nu. A keni na jarë naj mos parveshje, naj keq kuptim me zveti, naj mbit ndërtim, jo mbit ndërtim, naj... S'kem jasë. Naj mbit fjallim, naj... Problemin më të madh na e kemi me besnikun se ku me vendosu në objektin, ku me vendosu këtë gjelbërimin. Këtu e kemi besedat më të gjata, shme thonë se që shme organizu një pjesë të hapsire se kemi kështu. Deri 5 minuta na i merë që kjo. Kjo është pjesa që mas shumë të i kushtojmë rëndësi, se që shme kam i bo ndërtimet, kam i mbjell lisat, edhe që shme inkorporu këtë dyja me zvetë. Na veç e kemi veç e të mos marrë vishë, tjera të jemi, këtë okej jemi. Se o vlo, a ju a po talit një vënda, qka? Jo, nuk po talit një. Po qka, kur qka mi bu? Për qef, që është jetë qefit? A, që është... Këto janë që është jetë qefit për arsye se na mas kësojna na edhim se që është projektojmë, edhe që është mbi projektojmë, edhe që është mbi ndërtojmë, kështë që ato tjera të puna i kemi shumë të ma serioze. Pjesën tjetër të kohës jemi në zonë. Me këta, kështu që na masi të krymë këta, atëherë fillojmë me projekt, kështu, sinqeresht me punë të. Cili prej juve dyve jeni më i zënë në punë? Une, kështu, përfulli pakës tash përfulli... Edhe cili rrenë ma shumë? Përfulli për vete, mu ato... Jo, jo, ti falë për besin, bëj... Ja, tash, këtë ras përfulli për vete, për thamë që ato shok nuk mjojnë. Kur t'kallujnë ka marrë në fejtë, zësona tje, që atje banoj ka e logja famshme edhe e mirë. E ka jo rruga... Ky veç me banon s'banon. Ky me ndon që banon. Se, dhe ashtë të... Jo, ta marrë është kjo shumë e saktështë për arsye se shokt mu mjojnë që unë e kam zyrën, në katin e dytë, e din që drita jam rrëndhez dherin 12 natës. E zyrës? Në drita zyrës, në dritëqimi e shofin që vetoni ko ka aty, edhe e din. Në me bo me kallu dikosh, ka ura 3. Ose 4, e me nxesit e mbramjes, mos me qenë aty, tirin telefon dhe këpse si të punu. Unë e shkoj e shoka njerë, se më dhimet, puna e rrugës. Shkoj e shoka njerë puna lagjës, vishtë du me pa është mirë, qysh ka kalu. Pse?
Kanë heqë shtemë për që të fërë, është të përmer nga të zamrës, për tutë është për kina i farë frike, të qka... Kjo e din që ka qdo, qdo ditë në logje të ndodhë, para pa ku e thërë shaka 2-3 në ditë, kështë në telefon ishë mja një zonin, se është logje fantastike. Edhe dhe qështë do isha me posë, edhe unë që atë emocion të marë në vejzës, deri vunë. Ve tanë, kështë besi pak ma erë tha për juve që veç me banu nuk banon aty, për ty. A tha që shdo, e tash, kë po jep mësim, a dhe ti a e din, a jep mësim, apo e njef mirë, apo njifën. Për besnikon, unë e di se kam një shok që punën atje në Ministri të Arsimit edhe më të regon që kë e me rrugën. Unë e di që me shku u shkon, mësim, a jep, a jo nuk e di, derën e mësheli, me nëzonë sa se që a bon nuk e di. Kështu që deri aty unë e di që... Fantastik! Më se këpo të e... Rogë në rrëtë, zërë! Unë zërë mëjë më të po aty! Shkojna me një blog shkurt marketingot edhe këpëjmë me pjesën e ti! A e tash serios, a? Bes, bes, common, bes, common. Common, common. Common, common. Common, hej, hej. Se thasht si të qërë. Pagës, pagës madrë. Jo, thasht ma heret që, në më thonë, du të me patentu common, mi common, po diqysh, po haroj o burka jërë, se qështu që. Qysh mujna me patentu common, mi common, qka kështu? Kjo du të me qenë veç, du me thonë, patent veç për shqiptartë. Në më thonë, kur flasim seriosisht, me u dit. Shkon dikun me nejt, shkon të dojt. Edhe krejt u kjesht, kur ta qitë shkon mi common. Trak, dhjetë që ja ke njësë me kalëzut i shka seriusë. A përshë? Krejt, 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 në gojë. Frances të kanë me ting, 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 ting ato. Ja, në këse. Na e kena me... Na me kom e kom. Komën mi kom. Komën, e ta rrapi. Se kom kryqë mos për rrimë, se orë dhe të goti hekëm. Kush i hekëm? Jo fol për vjeti. Jo fol për vjeti, se jo, na... Se së më kujtoj kena e Amerika të unit. Pse duhet me patentu pikërish që ato? Se ta vjelin, gjonat e mirat i marrin krejt. Po, e ki pa, edhe Slovend, Slovend ka njës me marrë këtë shpej i pej neve, ta për qesin komën në komën. A e shonë nesër zveni që ta shtë ja ke njës me fullë bërshonë. E shonë nesër zvicranin të ma qitë komën mi komë, duhet më qu me pas probleme. Ja duhet mja bo, pa, shqiponjën. Për Sloveni, për Sloveni me që ma kujtuve për ja kalëzaj një rast që që nga konë, që bashkë komën mi komë, apëshe s'pelivizi heqë kështë. Më më zga, ba? Edhe unë për rri pak ma. Po dhe ti, edhe ti. Rri ma drejt, ma serios. Se momentin, më falë, veç momentin që e qitë një komën, një komën e kuptoj që nuk po e merë një emisionin tim seriosisht. Vesa, veç shumë shpejt edhe hiqëm, shumë shpejt e hiqëm. Shumë shpejt. Veç pe kalëzim një gjojë shkur, pejqëm shpejt. Hajde. Oke. Urdërani? Hajde se është në zonë. Vitin e kalum, i kemi qenë me një shok, në këtë rast ju me Besnikun, në Sloveni, edhe... Qa thëshin ata Sloven njej që ashtu? Na ishëm realisht këso e patëm fitu një qmim ndërkomtarën për arkitekturë, se na po bëjmë hajgore kështu edhe, po na nuk jemi bashkë kështu edhe që sa jemi komik. Po mësë qëllë, mësë qëllë. Po mas kësojna, na jemi shumë punëtur edhe realisht komën mi komë halë e komë. Njetën e përdeq me punojmë. Edhe punojmë jazë akoni shumë. E kemi pregatit një letër këtu për dy, janë disa fjallë. Me këto fjallë, mas pari kime në i citu, se cilën mi lezu rrenë se cilën qush janë, edhe me krejt këto kime bo një prallë, një, qka me thonë, në historie, me ima imaginat tonën, diçka imaginara, në trial, you know what I'm talking about? Yes, man. Sonde mundesh me imar hopat e por, që kujdes, se janë të përcjellë një regjisore, gjëndë. Kështu stilin e ko për aktorë. Po, po, do... A mi anis mi lezu këtë fjallë, ka një, ka një. Po, dhe, lezej fjallë... Pe lezej, diri sa, pe moj komën, diri sa pi lezej fjallë, mas në e i, kusë e di qa vëjtë. Tjetër... Po, përqen që me moni, do më thonë, këni fillu me kuptuar në si në komës mi komë. Bes, ngo. Tjetër munges dashuri, femër, tavolin, shtëpi, shtrat, liber, shesh, ecje, nuk e djelë. Nuk e djelë, shokjo nuk e djelë? Nuk e di, nuk e di. Nuk e di, jo, është nga be ma ke i ka një shkutu shumë. Edhe kompjuteri. Pas tjerën e në gjithë.
Edhe humbje. Hajde. Kja, që vazhdo? Po të ngote, profa. Kujdes në artikulimin e fjalive. Çdo fjalë që kanë tjetër në një tjetër vend, në një tjetër ambient. Me kreçito, i rumbullakson, edhe e krijon një historie, nuk do më thonë që patjetër çka do pengon diçka i hek, pengon diçka i hek, të kujtohet diçka e shton, janë ndron vendet. Me rëndësi, me thonë, me këtë tregoj që so me notë, bre burë, se e merë pak seriosisht. Jo me notë është, jo, po. Jo, nëse është me notë pja Kali Besnikut, se kjo me notë a lehë më mirë. Kjo ka me përtu. Kjo notë a lehë më mirë. Kjo notë a lehë. Kjo e din, se që është banë prezentime si do, Besnik. Ja, ja, që e Besnikut, po. A e kemi të ndonë, a? Ja, oke. Në një tjetër natë, ne ishim bashkë. Kishim mungis të ndriçimit. Nuk ishte vetëm dashuri, por ishte gjithçka më shumë. Që të femër, tavolin, shtëpi, këto femrat. E, se është mirë me shënu gruës e vajzë. Gruës e vajzë. Me qenë ma korrek pak ndërshëta në disa. Një lutë, një lutë. Qërë dush, bre, qërë trenë ty mas mirë, bre. Një grua, ose një vajzë punonte në një tavolinë, në një shtëpi atje, i bënte detyrat e shtëpisë. I bërte. Komo mi komo kam edhe pagës, kështu që ideja promovohesh me folsi këta miqt. Edhe i bënte detyrat e shtëpisë, të cilat detyra nesër do t'ja tregonte profës në shtrat. Jo. Kështë është atë për shkatorin me lupë për mjështë. Dhe në shtrat e mori librën, pas e lezoj librën me profën, shkoj dhe dole në shesh e bërë një esje të mrekulueshme atje të sheshe dhe nuk humbën kohë dhe e ditën se qëfar do të bërë. Ala më ka shëti. Po është të nalë, prof, ati e ajzë. Respekt. A prof, që shke? Ma ka respektu profesionin. Prof, ato lezu libër, zi që atë e kënë qëtarë. E prinsi ka më në tashtë i sepa. Ma ndejmë shëtitin apër shesh. Unë e besoj që... Qërin shesh, së tash kena shumë shesh. Po sheshi tash është shumë i gjatë, besoj që... Vesh një shesh, kena mi thonë, vesh sheshi drejt, kështu që... Prej sheshit... Sheshi i sheshit... Lime, desh me dit, a do mi undru emre, a do mi mendrej që fare... Se kur pianist prej... Prej asoj përmendorës vazhdim pas të shkimit... A ke pos na ide për emën të sheshit, se qërë tash du pianist me menu? Qërë e sheshit zakonisht në përbo... Po, prej pozitës që jam nuk kom të drejt tash me... A ju? Me... Unë si arkitekt ju kësha thonë kështu, sheshit në përbo të janë sheshit ma kompakte, se cili shesh prej aty në romokeve, nështë apë të më kur janë ndërtu, e kanë pos një qender, edhe kanë shku të zhjeru sheshit, me rrug ose me qasi që i kanë pos, që ashtu i ki edhe në Paris, kështu i ki edhe në shtetet evropiane, ose në për kryet qendrat botërore, shtetet Lota, ndërsa të shteti në Kosovë, në Prishtinë ma konkretisht, ne i kemi sheshet e drejta. Sheshi unë i drejt është kështu, nuk përfundën. E mërë i mirë që në ka sheshet e drejt. Me symë shenë, me symë shenë, e desi për ti me shku, edhe gjitha rrëmë, dhe me thonë, neve kështu që në njërë jo diagonale, po në njërë... Prej postës, po më ishe me jetë sytë mshelët me prej Skënderbejnë atje. Po, bes, a du të se une qështë thash, për shambull prej parlamenti, qështë sheshi kur fillon, që është për te Ibrahim Rugova, për tempulli dijes. Po, tani sheshi Skënderbeju, tani në Nateres, sheshi në Nateres, sheshi Zahir Pajaziti, shkojmë sheshi të katedralja, tash ka me vazhdu, ka me vazhdu kej, ka kej, a ne sheshi, me bo sheshi rrugës a kës, kur të minë derit e flamurit e repi ati, sheshi flamurit, a qështë... Unë kisha thonë kështë njëri, zakonisht normal, veç e kish morë e cien mesatore, edhe e dinaj për mas 1 minut e 30 sekundave, se të cili shesh është. Sy në byllar e zi, mundet me shku... A, me motje. Me motje. Me sekunda, me hopa. Mas 356 hopave, a e din që është e AK-ja. Ne kemi sheshat me hopa. Sheshat me hopa. O është sheshi drejt, nuk është shesh. 3 hopa, zdo 3 hopa ka i shesh. Sheshi i hopave. Sheshi i hopave. Në ide interesant. Që emre, sheshi i hopave. Për që të punëm gini thirë. Po. Për që si emë na i seme. Edhe na i lesë për milëm, dikun. Apelojna,
A zyrtarej, shenjë peç tuaj, nesër e çelim na ne. Edhe plus kjo fjala lidhet e ka marr hapin e parë. Ti thonë ata, hapi po nis këta. Po hap pas hapi, hap pas hapi, sheshi. Ha gurmi gurbot kalaja na hap pas hapi. Dërtoj sheshi, sheshi, sheshe, sheshe tash. Edhe sheshi hapa. Sheshi hapave, u kry. Pra shikoj se dashur e nitët, e majtët me këta sheshi hapave ne besat. Faleminderit, veç është më mirë ujt. Kur t'ja nis prej kuvendit, prej parlamentit e nëse ju bjen munal me pi kafe, me angër buk, me pushu pak, apo prof, me pushu pak të na jarru. Jo, të na jarru. Veç sheshin me buk, kush ka ai në Ballkan? Gjema në Ballkan një që si sheshi. Kiku edhe për shembull kiku edhe me përsërit, nëse kemi himen ai provim ose diçka dëgjuesët në vesh, edhe mundësh dhe sa shkojnë në fund sheshit me nshu me dëgju. Një video, që apo di, edukative, diçka ose që lidhët me projektin. Po veç video në vesh. Po jo, e qënë video në zonë i vjenë. Audio vjenë në vesh. Zonë, se qash mos përpështelën. Pak që tu, a? Si video për vesh nuk është e mirë. Audio në shko në vesh, audio në gjithë. E në zonë i profesorin. Prof, respekt. Po mirë ma bone. Jo po mirë ma bone. Jo po mirë ma bone. A, mirë vesh? Jo po mirë ma bone. Ta shko të regoj qepin. Hajde, treko ma qevin, hajde, profesor. Para, pastrim këng, munges. Pastrim parash, a qësh për bjën? Objekt, kërkes, shoqëri, tash pas ka më aktuit, aman se i pas ka pjollë këntër. Harrejs. Në një dit të bukur pranvere, u zgjua dhe gjëja e parë që i erdi në mend ishte të këndonte. Dhe ja thuri një këng. Dhe nga jo këng, filloj të mendoj që shumë shpejt e ardhmja e saj do t'ishte në rrugën e këndimit. Por, kishte munges të vokalit, andaj i duhej ku e gjatë që të bënd të edhe ushtrime. E ka një objekt dhe u ndalte ai objekt. Shënonte që përgatisim këngëtar, gjenerata të reja solo këngëtar. I bëri një kërkes ati zotëriut brenda që ta merte për sipër. Sepse ajo kishte besim në vetë vete. Për një famë në dukur që shri. Vetë besim në vetë vete, a? I shkoj me radhë, aty ta koj edhe shumë shoqëri tjetër, të cilët i thanë, a mund ta dëgjojmë zërin? Ajo i tha, pa diskutim se po. Të cilën i serios. Që të peqesim komën. Po që të komën mi komën, së fedim ta shqyri. Duke kënduar, harroj që u bënat, sepse po këndonte nga mëngjesi. Dhe duke kënduar, harroj që u bënë mandej edhe dritë, sepse po këndonte gjithë natën. Dhe duke harruar, harroj edhe që ishte këngëtare. Sepse po harronte? Sepse kaloj direkt në harrejs. Profesioni i dha shumë para. Aqë shumë para, tha që kishte ku dhe mundësi edhe t'i pastronte. Dhe kështu, fatkeqësisht, duke i itë kur administratës tatimore të Kosovës, ajo e gjeti vetën në burgun e Dubravës. Në atë që thuhet me fjalë, por që thuhet me vepra. Faleminderit. Bravo. Më ndër qëfë, profesor, qenë ke i mirë në këto... Po, me futën atë botën ti me tash. Kjo është... Bota juaj? Po bota juaj, në kohën e lirë, e kalojt, zakonisht, jam gogjë i pasionuar pas shkrimit. Pas shkrimit të sidomos poezive. Ma serios? A keni nëjë poezit juaj? Shumë. Shumë keni? Plot. Pa, në thuani njërën. Po, si s'ja themore. Ta shro këtu diçka nëse kemi në këtë... Në sirtar? Në repertarin. Në këtë telefonin tim. Magjik. Tuaj dhe tonin të mërgjë sepse. Kjo është edhe Joni, kjo është Joni, për deri sa i ka këto vargje, kjo është edhe telefoni Joni, kështu që ne mësojmë. Ta shon ndonjë nga poezit, zakonisht tentoj me shkunat stilin ma te për motivues. Sepse njerëzit ka nevoj për një qik. Fjallë e me, këta në Shqipëri e ka një qik. Po, një qik? Një qik motiv. Po. Një qik shpres, a? Kër edhe gjatë një fjallë të mirë, fatkeqësisht, se tash mësi i kemi kompë, mi kompë, po flasim seriosisht. Êshtë bo si shpreji, momentin e parë që zgjohesh më nxes e hapë telefonin, veç lajme negative. Kronike zeza? Kronike zez, kronike zez. Pekusim! Skep!
Un po e lexoj një poezi e cila quhet ç'të duhet më tepër. Wow. Mm. Kjo veç thot diçka. Ai vetë shkuam afër. Veç çka po do ti më tepër. Po vaji, po vaji violin çelën. Faleminderit. Mos i bësh shumë. Ç'të duhet më tepër? Ç'të duhet më tepër se një cop qetësi në mesin e turbullirave të jetës? Ç'të duhet më tepër se një e vërtet shoqëri në valët e netëve pa gjumë? Ç'të duhet më tepër se një e ndjerë liri në burgun e mendimeve pa mbarim? Ç'të duhet më tepër se një natë e gjatë me shi që të njom degët e thara, ato lisat që ta me ishë. Po lisat mi prej. Ç'të duhet më tepër se një cop mundësi që ti tregosh ëndrave rrugën? Ç'të duhet më tepër se pak më shumë njerëzi që e gjithë bota të të ketë zili? Ç'të duhet më tepër se vetja ty që bashk të jetoni plot mrekulli? Asgjë më tepër askush nuk pati, e s'do të kesh as ti. Prandaj, mos e vroj mendjen pa kufi. Zije një kafe, shtoj edhe një gurabi. Kjo s'është asgjë më shumë se një copë lumturi në të madhen gjithësi. Respekte. Gëzuar, urime. Prof, bravo. Po me shkrimi ko pas kohë, a e ki pas janë? Shumë. Më thonë, në atë pjesën e kohës kur jam serios, në atë momentet e mija se du të me gjetë atë farë motivin. Seriozisht, brenda ditës shpeshar njeri të pas për jetimet ndryshme, të angazhimit, punës, edhe mësimdhanje, edhe në aspektin e mjedisit, edhe me qështjet e tjera jetësore, dhe njerë hum motivi, por tentoj me rujt ndë një copë kështu energjie motivuese që zakonisht në bramjeve, me i qitë disa fjallë, disa reshta kështu në letër. Inspirimi, ka po të vjen inspirimi? Po, qysh më smetar dhe inspirimi duke qenë vetë qytetari i Republikës Kosovës? Inspirimi ma shumë se që mundesh me gjithë këtu tek ne, nuk besoj që mundet me gjithë dikun tjetër. Është palidhje veç me, si pytje që ma bonë e Anisa veç me u ofendu. Se këtu veç inspirim ki. Në vëdhën, gjanat e tjera janë shumë afshtirë me i gjithë. Ama për nëse përfolim për mjedisin, për bordlogun e për qëto... Ato t'inspirojnë edhe ma shumë. Apo t'inspirojnë qëto për mi gjithë në letër? Zakonisht inspirimet janë problemet. Njës t'inspirojnë prej problemeve, ose prej diçkat me gjithë një arsye për mu inspiru. Kështë që besniku bëse që ka arsye për mu inspiru këto shumë, nuk është në Suedi ose në Norvegji. Ke po që jetë depresive. Atje jetë atyne, atje nuk kanë probleme. Jetë depresive. Kur ata kanë jetë depresive, që ka me bona? Për arsye që edhe kjo e kallë një kaus tjetër, me ndaj kështu edhe si profesor edhe se që miret me shkrime me kështu, që ne kemi ledzu që në Norvegji edhe në Suedi, numëri vetëvrasive është rritë jashtë zakonisht shumë. Kështu që tek ne, inspirimi du të ka, du me thonë, njërat ndryshme që mu inspiru, edhe njerëzve mi ju të regu rrugën në përmjes vargjeve të ndryshme që i spjegon Besnik. O, po më pëlqen, e prejku po më duket. Besnik, a të ka shku me një njerë me bëtu? Po, si s'na ka shkuare. Edhe? Êshtë tash e realisht se pi bjen tash sikur me bo ekskluzive. Si ekskluzive, po veç janë do gjona që veshon e i di edhe njoni. A vetëm, si të regoj tjerve. Po jam në... Ajnat. Jam përgaditje... Kamermoni. E sipër. Po besoj do tjetë një diçka interesante, një loj miksi prozë dhe poezi. Prozë dhe poezi? Prozë dhe poezi. Do me thonë, do të ketë shpjegim për ato që e pretë ledzusin me ledzu. Por kjo është një projekt në cilin jam të punu pak ma pak, për shakë ndështë edhe të angazhimeve, sepse në këtë ku kemi shumë atë i për angazhime. Kuën e lirë, zakonisht në bramjeve, sidomos tentoj që me gjithë një ku spaku njoftë me shënun nga një poezi, ta shosë se po arri me lëviz brenda këti viti që besoj kam gjysë ma e vitë të se ka fundi me bo një përmledjet prozës dhe poezis. Shumë bukur. Po më përqenë, urime të rëjë shumë, urë në jetë. Tash do të sfidoj. A me qish tash? A, tash po, tash. Kësa jem realitit, kësa jem realitit. U harum, të një uj, adi këzuar. E se sëm pëzgata. Ja, nuk pëzgata me që. Kemi në disa zarfa, këto bes? E desha që paguin. Prozë. Pro, pjenja.
Një zarf. Merë një zarf. Një test. Te marë zi. Se di... Te marë zi. Ju lutëm. Edhe, do të mërët një tjetë një gjyra, se ndrut bre pak. Pret kapat, vec cili që është, a ba, ba, mu, ja. E morë me qëllim që me dosh. Jo, pret kapë ma, pret u lej pari. E dashtë me qëllim që me ndru, edhe kështë që kena mundësi me dosh. Shajnë një zarfin, se po e filloj. Besnik, a po shkojna me ju, profesorin Derum. Ta shojnë qka është, hopa. Beton, ju prisni, ju lutëm. Besnik, trekona qka po shkruun për publikun. Thirë dikën në telefon. Dhe pyete cilat janë emrat më të çuditshëm të fshatrave në Kosovë. Zoti i madh. Kjo është kjo. A dikush e bukra kësaj? Se kimë thirr vetëm veti, më thirr dikush në 12 natës, a më ta po bez vllot kom se kom urgjent qirtoj kom një fat punë po mbyt. Jam të shkruani libër. Ha! Lum goja. Se për ufit ti falet. Hajt. Hajde. Hajde se po të thirë. Mos i trego që jeni. Udzoj me thirë shumë. A dali jashtë në të më thirë mu, tje ka dzoj dhe emrat. Mos i trego që jeni emision. Jo, të më puna. Hape loudspeaker edhe afre e ofer mikrofonit, lutëm. Hajde, po e thrasim. Prof. A kemi nevoj me ja tregu emrin? Në është asë kemi nevoj, ja? Mjeve? Shoku ti. Jo, jo, mos i trego që jeni emision. More, për audiencën, me tregu kënë jam të thirë. Po, hajde. Vejtë shumë, e ka putë gjënë kërëtke, ka fletë. Alo? Alo, përshëndetje, i nderuar shoku kujtim. Hadë shoki? Si kalove, je diçka në zënë? As pak, ore. As pak. Qka je duke bërë në të orë të vonat në brëmjës, më shukujem? Po jam duke pjerë dhe shok. Duke pjerë? A, se ti më thejnë... Se po del nëjse. Dëgjëm, jam tu e shkru një liber o burë, e kum nis një liber, po së shtek me i qi dësenën të rezi. Liber? Po bret, që nëjse ty së të kum të rejtë... O, faleminderit, faleminderit. Mëse bë të madhe shumë, se së është mirë me një tjetë. A, okej. Se veç unë e te e dim që të senë o burë. E që a mirë e gjithë në këtë punë o burë? Po, s'po kemi burë që a me bajte, po pa punësi. Bile me shkru diçka. Mirë, mirë, vendimi mirë, po mbjen mirë, bile më stresin e hek pakët mirë, po mirë që po mund. Dë gjë, e kom... E kom një problem, se tash e kom... Po du të aty në liber, po mbjen me i qi do emna të fshatë në avë në Kosovë, po që jam pak ma karakteristik, do emna të qudet shumë burë. A e din a jamët ma i fshatit, që është pak ma interesant, me shkru në liber, se krejt diçka të sonë të jam lëllë. Kuptimin për shka, se avish për emrat shotre... Veq, po që janë pak ma qudit, shumë të më thonë që njerëzit kër i ledzojnë pak edhe... Për shemë në librin kër i ledzojnë pak edhe kesha, i se zdo më thonë me ledzu vitë sene interesante. Po njerëzit për shemë në emri smirë, a për tjeni një kësatë të një tijë. Ma, faliminderit, e përmendi... Nese, po? Oshtë interesant, për shemë, okay. Për onën e dugajgjinit. Edhe... Oshtë një mu që baba, qa po kesh mëre? Alo? Që si diqka? Hajde tjerë, tjerë. Tjerë... Ko shumë interesant, bus. Hajde edhe njo, që si far stili, është, në më thonë, s'po më kujtohet edhe njo me kë bre diqka e ko? Me kë? Mhm. Ka që e më ko? Se besë, hina me lypë edhe në internet, s'mu isha burë me gjithë. Na jamë në tjetër? Në internet i gjithë krejtë, po që... Me lë njo. E njo me lë? Njo me lë. Me lë? Po. La pashticë. Me lë... O konë bre edhe njo tjetër, po ka i këta shprej menës. O të edhe në bjemër, la pashticë edhe është një vend, kështu. Me lë, dishka, lë... Kë... Lukar? E tash ma më qitën të rezi. E dhe një është... Po përsi kreksi me negativi të i marë, bro. Po së negativi këtë e në ma që bëshëm. Edhe me gjë. Edhe me gjë një ka vitia, se më ka i krejtë se na i thuj me sëtë. Me gjë ka vitia, ishka... Se na pithujmë tash skifteraj.
Gjyle, gjyle, qa është ai, gjyle? Kërkar, ta e bëj që jenë hej, jemi në emision. Sa po t'kemi përdur? Pa këna thonë natën e mirë, t'thira më tonë më s'flenjë se alas këna thonë natën e mirë. T'falja ke nga besorti, nga vetoni, edhe na ke pështu me që ta jam, da po t'kallëzaj. Mos ma bërnë këto prof. Nesër do t'jesht njëri më i famshëm në vend. Ola, vitë e komprejtë, respekt. Ej, mos harro që ta jam në rruj edhe për veti, se këtë gjë mirë për i dëshe, haj. Ua, që më gjë bërë, haj. Haj, dë gjojme, tëngë. E mirë këve që dhe na janimum pak. Po, po, ja, ja, dhamë të hinta. Po, po. Janimum se dhaj garantë këtë orë të vona u hupe, dhaj nuk e ka ditë. Po, dhaj nuk e kishë për... Por që qëtë në problemë. E kishë pak një fare... Dhe në kështu... Kër i tha, unë mene që kër i tha... Kër i tha për liber, kër i tha për liber me shkru dhe me pos kujdes. Ku në tash gjus notu nuk e gjitha... Në respektit njëm djetë... Puna e dozës respektit nuk dike... Nuk dike qëfarë... Qëfarë... Pse tha tek si emra? Po, ka ty, a i gjej ka ten... Ku me dit ka ly diqka... Malet e rrugovës... Bjeshkët e sharrit... Naj luar as... Bjeshkët e nemona... Se ka menu që profa po thur diqka kështu të mendu... Po, diqka me gjelë brem brej u ka lidha tina, për që shkon menja këti për t'kesh, kur dhe rani ju lutëm? Hajde pe hapim zorpin magjik. Okej. Thirë dikën e telefon dhe thuaj të vi me ty në pishinë në këtë moment. Wow, perfekt. Në qëtur, në qëtur veç a kena dhe na i pishinë qëtë? Ka, diqka, diqka. Ka, diqka, me qënë se du të me tirë. Hajde e kom dhe thirë, more, kom dhe thirë. Kush vjen pishin të ashti? Kush vjen pishin të ashti? Kush e hangë të fure me orën pishin? Pe i me e thuj i ke, thuj të pagune i kina krejt, me hangër, me pi. Krejt i kemi dhe me thonë, all inclusive, krejt. Ve që jam në mos përmen të pishinav. Hajde pe atin me petiri mjoni një shok që është aktiv kështu. I pishinave, a? Kjo është aktiv për gjithë shkat, veç për pishinave, nuk e zëta. I porqeve, i feniz. Mos ka këmë pishin vetë. Po, getë që po. Diri sa delë. Kur ta qitë, allo se në pishin jo. Shkojnë be, kjetërën. Në pishin u sigurisht. Personin B. Hajde, personin B, personin B, personin B. Shtu kështë të fërku të upin. Mërë këto këkan, këtë pishin po më dukët. Këtë pishin këkan. Pytja i pas karo fix. O si karo e dhe këtë pishin. Qëka ti, qëka ti. O shtë kam që ditë, mos u mytë në pishin. Që së të dollë. E dyti. Ja, shumë. Hajde për tjere me një tjetër, që të përprove edhe një përshin. Nëse edhe kësë është pishin... Se qëllë, këj përdojnë për lohën vetë. Nëse së është edhe kë, po shkojmë vetë edhe së për të thirëm kërkanë hejtë se vesh po nga bje më shmesë. Hajde, përbu edhe kështë. Lutemi. Lutemi. Hape telefonin. Hape telefonin. Televin. Televin. Po ma kujtënët. Hapo. E, i hupi. Keni fituar. I hupi shpërblimi. E, ta është këtu këtë imit e përgjësia. A përshën një mësët të qëshënë? Me bo me i vytë, me mediku në rrugë. Qka të vytë? Prashët me tirë profës. Treve, që ta që të treve shkuja ka një mesaj për emergjense po ta. Bashkë, kështu dikë me të anë i zonin. Kështu dikë me të anë i zonin. Po jo, jo. Arkitekti. Qështë kështë ragu ti? Jo, unë në këtë rast kisha vdikë, qa me bu? S'ki qa përë për kësi njerës. Do me thonë prej sonte, ta dha edhe një informat, mos lëgaret. Këta tre. Qëta tre që i tira, qëta tre që i tira, kështu me nej që du të ishin doshtë më më lejmrua. Kështu në momente kur i tiri, se i tiri ka njerë. Nuk e di që shme me nej, që teve, që shme pa... Nuk e tira na i bërgjlin këtë rast. A pro? I tira një tre shuk, po... Qysh do mi denu këta tre, për shambull nesër? Kur tiri nesër ta... Po tira, shkojnë. A përshë sa i përshë.
Bal qabone? E, gojë qabone. Valaj, që ti? E, zve, së në fitness, pak. Am fitness, ja? Po, shkëtë dhe? Super, hyç, sen mirë, valaj, super. Që fane? Kur gjo, bal, që shto tash më si për me ordë, se kesh të shku dirin pishin, pak e zë di kështu, më si interesu me ordë, me adho me një gjira kështu. Në qëtë vakë, më shkërë vakë, po veç ti sanat i ki të heshta krejt, veç a je për me orda ju, kalëzëm. Edhe po gjetë që pas ke nevoj, e dikështu. Si të krysh fitnessin? Vesh mas fitnessit. Po mas fitnessit, edhe sa për krynë po shkujnë? Për e gjysot. Okej, a i kisë shurë që të sanat me vejtja, a i kisë e mas i ko kemë fitnessi i gash? Shurë që s'kam veç me marë në gënë qëtë. Shurë që jo, po shurë që. Ju shurë që jo, ju shurë që se po shkojmë vetë. Shurë që. Shurë që, a ki shurë që? Jo, vishme mua një kam fitnessi. Vërëndë? Ej, që të vesh po të kalëzoj për që ti më me ndi që e në emision edhe sa po e ke pohur vejtën edhe mu. Në emision i e që të te besur të pak pa thonë otën e mirë. Edhe për një me du të më tonë otën e mirë se në kemë. Zdi, nuk e di që shkena mundëzi. Këto është që s'kime thirë, ma. Këtë që është live jena. Ja, ja, ej. Këto s'kime thirë, ma, është të kështu prej sonde. Prej që sojna për t'kallëzaj me nëj opcionë. Se për t'a shinu me në ronë. Qa ka më më gjitë, ma s'kë sojna që dalë. Unë në pishin du me shku sonde, për shka tush. Në pishin për me shurëce. Hajde, valqim jetë, përshëndesim shumë e. Hajde, qau, qau, qau. Oj, sa kjo malë, qka i banë më njerët. A, vëshe, menja përshëta. Një përgjigje, për një pytje ke banë, si ke. Më su mërze. Pytje ke. Më zdje keqë. Menja përshëta. Qysh kështë ragu ti me firë dikur në gjysë në atës, qështë do, për qka do qovë? Një nëjë që si, ose me shku në bazen, ose atë e përshkojnë anë. Une veç povime, a mi marë shoqet, nuk i kësha thonë. Veç që pas kësha ditë. Atë forë se kësha thonë. Jo, që ata jo. E, me shku, jo më t'i pagu kësha shku, pse jo? Kësha shku. Më më tjirë, kë që kë shoku njejtë, ose besë një kështë. A me t'i pagu kësha shku, a? Au, se kishëm lënë kështë pa. Pro? Zakonesht, Zakonisht shkojnë për pishina kur të më thirin. Zakonisht, nuk i thot ju. E para që mbjen mend, kur ka thirje në këtë orë, tash po bona shumë korrekt. Është e di që dikush, tash se une, është mendoj pak ma thellë se ju. Normal, ma prejnë. Profesore, dhe tash librat, shkenca, shkrimë. Unë e filloj në të vetën, libre, po të vetën. Po, libri, dhe ngullat të mirë. Dhe ideja e para është, dikush është ka dënë, diçka ma interesante, mas e orës 11 nëse tirë, dikush mundet me pas doza provokacija që thujnë këta armejës tanë. A tjetë që ljarë kuftë. Që për venë të përgjitë. Por, i kthejemi gjithmonë përgjigje me sportivitet. Pse? Sepse gjithmonë mujnë me mendu që dikush mundet me u vendosën dhe një pozitë që vzhjet të palakmuarë. Sepse ka pas raste kur na kanë vendosur dhe i kemi vendosur në pozitat të tila njerëzit dhe ma vonë se ka la asgjë. As drini i barë, nuk e përrit e barë. Jemi përbalë me kësi lojë situatër. Shkojmë e shojmë storin që ka pregadit kolegu jonë Doni dhe këthejmë në pak pathër në atër në mirë pak pathër në. Meq të me të dashur, prapon tone, e sot kemi dal prap në sheshin e Prishtinës për me ja u bo një pyetje ka gja interesante qytetarve. A kam pas në një herë shëshni Friends with Benefits, apo si që mund të përkëthina Shqip, shëshni për interes. Hajdini me mu për me i pa këtë përgjigje që kanë me mjep qytetarve. Po, besoj që po. A ke pas të nahe është një për interes, edhe për çka e ke pas? Jo. As Friends with Benefits që është ajo? Ja. Ke qa? Ja, është. E pëse përmenon që të na është këgja shumë me zhvillu me që kështë një për interes, ose interesin dhe të satme? Nuk po di, nuk po di.
Dhe i sos kum posë, unë është fëdi. Në drejteja, ka pas dikosh interes që t'ka shfrydzu? Jo. Jo, a? Dhe më thënë e pas keni rrath ko gjatë ngusht. Rrath ka gjatë ngusht e kam të njëmë. Okej. A menon që je ma i lumë të kërë e kini rrath ma të ngusht edhe që je ma i besushën e ta? Normal, normal. A ka është është një t'interesin ditë sode? Vëllaj ka. Ka është? Edhe shumë. Në përgjësi për fode ka është një t'interesit edhe shumë. Po a? Po vëlla. E për çka ma shumë, qa pëta mërmenja? Për punë e për gjithë shka. Okej. Okay. Që të gjithë shka, më nëshme me më tregu pak? Pa, qërë, për shembul, për shembul, në punë, më nëhet shoku shokun me jangull, në atë aspektin. Për punë? Për punë. Okej. Okay. Po, a të ka ndodhë ty najherë me dash dikon nëse me afru dikon për interes? Qëre, une jo për interes, une e ka, jem një tip që nuk, ka marat për interes, une qka e bëj me shpirt, apo kupten, për interes s'kom nevoj me bo, okay. Se kom e shpirtin e bardhë. Po ty a du ka afru dikosh për interes? Ka shumë, po... Cilë është një prej rastër jo, që t'ka prej këmas shumë të? Pash për momentin s'po më kujtuhet, po... Okay. Ka shumë, e kom marrë nashkallu, e kom... Pa e mërzit? Pak po, një farë mërzit e po, po... Prap e kom te kallu e të menu që jam njëri sinqert e thene e kom ka përcy. Okay. Shni për interes, a ka në ditë vetë sëtme? Në përdi, në përdi. A ke pas t'i naj person që t'u ka afru për interesat të caktume edhe kure ka po interesin e është largu prej teje? Jo, s'ma pas. Okej. Okay. Do me thonë s'ki naj person që t'u ka afru për interes? Jo, asë njerë. Okej. Okay. Apo më tregojnë cilë ashtë pytja ma e bezdeshme që t'a ka bu naj kosh naj herë? Ti ben në bdi. Pytja ka më bo shumë herë për zdi. Për naj pytja që t'ka bezdis, t'ka vënë në siklet, t'ka bu në një omi. Ja. Jo, s'm ka asë njëherë. He qa? Asë njëherë. Okej, okay. Të më thënë ty e pas keni farë? Ba, i kom bo gati 5-9 vjetë për 6-10. Gjithë mund kom njëm kënaqë edhe për shëshnje me si. S'kom pas kur fa probleme, kur. Po shëshnja, ka pas njëherë interes ndaj te ose të ndaj shëshnjës? A jeni kënaqë, kështu e keni dashni një tjetërin me zemën? Gjithë mund nashku me shëshnjë mirë. Po besoj që ditë kove të fundit e ke pa që shumica për interes një një tjetërin për ulljen, bojnë gjanat prej matë ndryshmeve, që shë komentan këtë pjetë? Po, kej, si ti dhe e ka për veti, ja, më vërse. Unë e përmë qënë mirë dhe me shëshni me tana, unë e kur për pjallit ke që zdi. Cilë është mesajë për me qënë mirë me shëshni? Mesajë e më është me kom përbash tonë, një gjuhë, një, kom me këtë, se si më se që është me shëshni mirë, si kur gjo se shukë është këra i djo. Mërë, shëshnija është, të pa shëshni së ndelë kur konë. Një, si s'ki shukë, asë një kapës më është me donë në ti. E kur ki shëshni plët, edhe jeta është me lumëtër, edhe një dino me pasë, me shëshni me dovë, knaqësh. Hajë në delit qëmë. Kalofës të të mirë. Natër e mirë, është dhe të mirë, hajë. Që ka ndicu, ditë shëshni për interes? Po që gjithë ka pasë dhe gjithë, edhe ka dhe gjithë ka me pasë. Po, a? Po. Po, këta është vorë për qëfarë interesi, ko intereset mira, se normal shëshnia dhe grune e kena për intereset në avynë. Se mërë grunë për interes, që është grunë për interes? A, kretë është interesi. E ki e interes punën, a e ki interes tonën. Po, normal. Këto e ki interes e pët një mën ty. Po, që kitë është interes, a? Po, nuk e gjithë qka interes dhe që i keshë, interes dhe për material, është interes për shërbime, për të mira që i ko, shëshnia e ko interesin e vetë, se ki që me dojnë mu knashme, me shëshnia dhe për ata ko interes. Pas njerë që kam pas interes të keshë ndaj teje? Po, ka gjithmonë ka, se gjithmonë ka, besoj që po gjithë kush u pravu me... Që ke përjetu atë rast, kure ke kuptu që veç për qështë e interesi, ka që e në pjesë e shëshnisë të anë, ose e rritit të anë, zdi shka t'il? Êshtë pak ndjenja keqe, po nuk është që më nëshmu prejk, për shak se më varët edhe tisa lijen dhe dikëm, po si dhe mos kur të është të dikush t'i afer, që i besën, është pak një ndjenja keqe, po besoj që është kaluse, nuk është diçka... Okay.
Po pse ke dëgjuar edhe për Manin e Friends with Benefits? Po, po, komon. Ç'e komenton këtë pjesë? Mu për vitin nuk kam pëlqen. Ajo tash këtu ndoshta pak mosha, pak më rrisë, do një miri e praktikoj, nuk jam i ajo çasoj gjenerat dhe mu s'm pëlqen ato. A ka shësh një interes ndaj codet? Po shumë. Çka çfarë aspekte? Në tërë aspektet. Okay. Pse po ekziston çka Manin te shqiptar? A po folesh pak se jam shumë për gut. Po të pësë diçka tjetër, a bënë? Po mre. A kësë në ditë sotit që është një për interes? Komplet, allo. Që është një te e për ko për interes. Se jenë jetë pa puna, jenë asë e qytë me të ngullë, dhe qytë me të morë, diçka me të rajtë, ati kush jam unë e bëj këto, e bëj ato, e bëj këto. A ka ndodhë ty? Më ka ndodhë shumë, allo. Ja, a bën këto, a mjepë, qëka që ti e... A ta kanë bo, a ja u ke bo? Ja, da si a bo kumë bo kur, se tu dhe pe zotit, po ta më kanë bo muë, që ku jëmë sëtë, sëtë në përëndimi në konë, bilin përëndim kohë më shumë, po e kanë moshtë të forë, pe përëndimit i kanë pru këtu. A, po thuj që kjo ka arë kitë pe përëndimit, a? Përëndimit, që ku kanë ditë shqiptarë zi, e se në denë po dhjetë kanë ditë shqiptarë. Se më rejë që kanë ditë shqiptarë. Po ditë, po që ta është në këthyje, pe që erë që kjo... Që 10 vjetë të kënina ka njësë shumë dëllavere, kështë e jam dikushë, së kërkushë, a dikushë jam unë e bëjë këtore. Qështë e njëti, qështë e njëti kërë të ka mashtru dikosh, kërë të ka ofru për interes? Po për interes, për këmë ditë, dhe në adho, adhë në katë nërë, thjeshtë. A për ti kryshe puna? Po kryti, mi bo bëjë ke beja, dikushë jam unë e ta bëjë këtore, o pasha këto t'jepi që ka që Po çka jap ti kishe ai pantolla ti kishe dravt ti kishe apo ngosane kunda ti kishe dravta e kishe po bëj to po çka bën ai për ta se s'u di kemi shkuar në Prishtinë ka pru dikush pe jashtë dikun po më kesh me fula është kjo zorja që është një shitor kot mirë shumë po kot shi që vallohet morin çof. Okej, apo Se vërtet kjo ashtu. Do të thon paska. Po, po. Shumë bëni. Qëfar aspekte për menen që ka? Mas shumë të ekonomik. Ekonomik, ha? Që kjo dominon mas shumë të si pas të e? Dominon mas shumë të. E tjera të aspekte për shambull, apo mi të regon cilat janë? Po ka shumë ka, së përdi, që më thonë. Në shumë i të në gjithë aspekt interes. Pa interes, nuk ka kur gjithë. Po, apo më të regon... Një se në gjithë kanë. Apo më tregon atë karastis ty ndë njëherë me të ofru dikosh, se të me ju ofru dikujt për interes, për që është të caktuara, për me kry një punë, nëse një diçka të tjilë? Si dhe mësë, mërdo një punë e po. Okay. Mërdo një punë e ko përnojmë po. Pa, ka interes, edhe unë edhe kolego për shemë. Po të gjështë dhe gjështë me interes, a? 99% me interes. Okej, okay, po ty atë ka ndodhë dikosh me të ofru për interes të keq, me një interes të keq që ti ke dalë mas një keq ose ke humë diçka ose diçka t'ilë? Për momentin, dere më tash jo. Okay. Së ka ndalë. E ti si a ke bo për mëse kërkujna? Jo, se në vendi që bënoj, do më thonë një kem një kolektiv shumë të mirë, mm-hmm. Edhe normal interesa kem, për ja kërë një tjetër në i punë, po jo diçka ekstrem, diçka jo. E pse po ekziston që kjo mania e interesin dhe të vetësat me në krita aspektet? Po kret shkaki të më thonë kushteve. Kushtet e vështira dhe tash ai që ka tepër, nërman që s'ka interes për kërkujna, po mm-hmm. Po më mërë menja që dykon 80% jënë kushtet shumë thrana për ekonomike dhe që e interesi që aty është. Pas gjitha këtyre të qeshurave, a? Kena keshin aknaq, për zotën po. Apo? Si të dojtë? Besë që... Si të dojtë? Një farë mojtë? Si të keshë me veç të dojtë, në e përkërë me keshë? Kërë i shtrëshim venet, a? Po, këtë një minjot, si sardina që ju përshim. A qatë dhe... E qatë dhe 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 Që të ju karon mena. E goditi, mshele. Mshele me kësa. Kjo ishte batuta e vike. Besnik, me thëmë, falimderit shumë që gjëtët ko që ishit misafir sonte në emisionin tonë. Me nëzirë gjëtëm. Falimderit shumë. Falimderit, Besfort, ka qenë një super knaci. Ka qenë, janë momente të rola që ndoshta kemi posë kësi loj eksperiencë, ashtë si sonte, të përgëzoj shumë për emisionin, një duke edhe një emocion dhe është pak më ndryshe, se sot që jemi mësu zakonisht, jo shablonet e zakonshme të formatove televizive,
kisha sugjeru që me vazhdu me, një, me këtë energjit mirë që po naj përcjell në për shpiton edhe po knaqemi të hanëve dhe të premteve me, me batutat e ndryshme që po i dëgjojmë të në studio. Respekt dhe faleminderit, faleminderit shumë. Për, sinqerisht, e di ka qenë knasi se kjo është, nuk është emisioni porna që shkojnë ana për kështu televizionin ndryshme. Mirë po, është emisioni por që imi knaqë kështu edhe imi konë vetja, mirë po, nashta për profesionet una kemi bo ka pakës hajgore, kështu e kemi te kalu atë farë limitin që ne jem. Po jo, kjo emisioni dhe kjo është qështu. Emisioni është i tilë edhe, edhe na imi knaqë që jazë akunishë. I na jone na i përshëndetje. Përshëndes një hol, përshëndetje. Edhe një në Gjermani i thamë ma qilë dirën ku qëhet dirë. Falinderit shumë. Falinderit shumë. Pra ishim Besniki dhe Betoni sonte me neve në studio në emisionin ton pak pa thënë natën e mirë, e tash është koha t'ju themi natën e mirë. Falinderit shumë, shikues të dashur, natën e mirë.